Ajo ngjarje dhe ai vokabular është vetëm për faktorizim dhe e shërben disa individëve që nuk ja duan të mirën as Shqipërisë e as këtij shteti. Duhet të ignorohen si faktor marginal në shoqëri dhe janë incidente të panevojshme që paraqesin provokim për rrugën integruese të vendit. Kjo është e përgjigja e zëvendës kryeministrit Artan Grubi për retorikën e kryetarit të Tetovës Bilal Kasami për flamurin autoktonus i cili u vërejt gjatë lëshimit në përdorim të një rrugë të ndërtuar. To se mali parti së volemi kompleksi. I se nadevam dhe ka nikoj od nas, ni të institucijit dhe ni të mediumite, nema dhe im dadat možnos da se faktorizira preku mali gestovi da stanuvat volemi parti. Безпотребна иконографија која што служи на сите освен не ниту на албанците, ниту на македонците и на било кој во нашата држава, посебно не кога во нашата земја пристига висок гостин од State Department-от да ни даде подршка за европска интеграција на земјата, а ние да предизвикаме такво нешто за да дефокусираме јавноста. Gjatë ditës së djeshme, Kasami tha se kjo është reagimi qytetarëve ndaj provokimit të pushtetit, përkatësisht ndaj ftesave gjyqësore për të dhe kryetarin e Çajirit në lidhje me vizitën e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në këto dy komuna në fillim të gushtit. Të e reakcija në gradjanit e vo odnosot shto vlasta gojima prema NIF. Znači ova nema vrska sa opštinata, sa našta organizacija, to što ima vrska sa nas je promoviranje na ovaj pad, kako što nemaše vrska vopšto i neli pokanata za meni za opštinata vo delot na organizacijata na nastanot vo Tetovo. Kasami mori ftes për më 15 shator, si që konfirmoj edhe veta i, për organizimin e vizites së Kurtit në Tetov në fillim të gushtit. Kasami tha se nuk dhe paracitet në gjykat duke u përgjigjur, nuk kam kohë të shkoj, ata e din se ku mund të më gjejnë.